Në sheshen kryesor të qytetit Liria, para ditën e sotme, zhvilluar aktiviteti me moto, ti ke forcën që nderon kombin. Me qëllim rekrutimin e të rinjve nga mosha 18-27 vjeç, që kanë dëshirë të bashkohen forcave të armatosura. Duke vlerësuar si një mundësi, kapiten Edison Kaja i ka bërë thirrje të gjithë të interesuarve të bëhen pjesë e nismës. Ministria e Mbrojtjes është duke zhvilluar një aktivitet të gjerë në gjithë Shqipërinë me moton ti ke forcën që nderon kombin. Për të gjithë të rinjve dhe të rejat nga mosha 18 deri në moshën 27 vjeç që dëshirojnë të punsojnë në forcat e armatosura si ushtar detar aktiv. Aktiviteti jon ka filluar në qytetin e Elbasanit, ka vijuar në disa qytete të ndryshme, siç jemi edhe sot në qytetin e Durrësit. Të gjithë të rinjtë që janë të interesuar mund të afrohen në stendat tona, por gjithashtu edhe në webet e Ministrisë së Mbrojtjes, gjithashtu edhe të qendrës së personelit rekrutimit ku ka informacionin e nevojshëm. Të jesh hero për popullin tënd. Kjo është arsyeja që duket se kanë nxitur këtë të ri të qytetit bregdetar të bëhet pjesë e kësaj nisme. Bësh pjesë e forcave të armatosura, sot është një heroizëm, duke ndihmuar që bota të kalojë në paqe, edhe kjo tregon që ti je dalësh hero për popullin tënd. Armët e ekspozuara kanë tërhequr vëmendjen e kalimtarëve, të cilët kanë bërë foto, por edhe kanë kërkuar të dinë më shumë rreth tyre. Duhet bëhet një trajnim edhe për të vjetrit, siç ka qenë përpara për shumë, jo zboret e ato, po të pakën ne të vjetrit duhet të trajnohemi me këto armët moderne. Bullnetarisht. Fushata promovuese rekrutimit të të rinjve pranë forcave të armatosura shqiptare do të vazhdojë deri në datën 20 janar.